Një 42 vjeçar nga Lushnja është arrestuar nga policia në Shkodër pasi u kap duke transportuar 16 emigrant drejt malit të zi, veprimtari që kryej përmes tre automjeteve të ndryshme. Strukturat e DVKM Shkodër dhe ato të seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve, të mbështetur nga inteligjenca informative për raste transportimi të shtetasve të huaj kundrejt përfitimeve ekonomike për kalim të paligjshëm të kufirit, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Rjeta, si rezultati të cilit u arrestuan në flagrant shtetasi iniciale DS 42 vjeç dhe u shpallën në kërkim dy shtetas të tjerë, të tre banues në Lushnjë. Në fshatin Vukpale Kastrat nga tre automjete kanë zbritur 16 emigrant, të cilët po transportoheshin drejt malit të zi me qëllim kalimin e paligjshëm të kufirit drejt vendeve të BE-s, sapo janë konstatuar nga shërbimet e policisë, dy nga automjetet janë larguar me shpejtësi dhe drejtuesi i automjetit të tretë ka braktisur mjetin dhe duke përfituar nga kushtet e errësirës ka mundur tu shmanget shërbimeve. Shërbimet e policisë kanë organizuar menjëherë punën dhe në lagjen Dobraç kanë bërë të mundur ndalimin e njërit për automjeteve që transportonte emigrant dhe arrestimin në flagrancë të 42 vjeçarit. Vijon intensivisht puna për kampjen dhe nxjerrin përpara përgjegjësisë penale të dy shtetasve të tjerë të shpallur në kërkim.